Për të diskutuar më gjatë dhe për të marrë detaje rreth kësaj ngjarje, kam tani në lidhje direkte gazetarin ton Kosovë Gjoci, i cili ndodhet në Prishtinë. Kosovë, të përshëndes. Si është e vërteta e këtij lajmi? Është vrarë një person, është identifikuar se cili është dhe që nga dita kur Fatona Irizi, kujtojmë me datë 6 korrik, mos gaboj, është arratisur nga Burgu. Deri në datën 19 korrik, që është dita e sotme, është përfshirë ose dyshohet si i përfshirë në një sër ngjarjesh kriminale. Sa të vërteta kanë këto? Realisht, në bazë të asaj që farështën nga media cerë, po dhe deklarimet e vetë Zotit Dačić, pro ministri i punëve të brendshme të Serbisë, tashmë është konfirmuar që një person është vrarë, jo larg vendit ku dhe ka ndodhë. Dhe realisht, vrasja e një polici dhe plagusja një tjetri, nga një person që normalisht, paktën deri me tani thuhet, dyshohet dhe në bazë të përshkrimeve dhe po them fakteve që janë ofruar deri diku nëse mund të themi edhe nga vetë autoritetet serbe po dhe nga mediat, del të jetë Faton Hajrizi, pra i dyshuari kryesor i vrasjes dhe plagosjes një polici serb në Loznicë. Kjo marr parasysh pak a shumë edhe nga fotografitë realisht që kanë dalë nga vendi i ngjarjes ku ka ndodhur vrasja e tij nga ana e policisë serbe. Por po ashtu edhe fotografi që janë publikuar pra të këti personit të shtrirë në atë vend ku edhe dyshohet së shvrarë, ku edhe realisht para pak ku edhe vetë Zotit Dačić ka shkuar pra në vend gjarje, ku edhe ka pasë një prononcim për mediat serbe atje. Ai ka treguar se gjithë situata ka ndodhë pasi për dy dit, ata e kam përcjell me kamera si pas ti, por që në anën tjetër realisht mediat serbe kam publikuar verzionet të tjera rreth asaj se si është lokalizuar vendodhja e Faton Hajrizit, po i referohem në këtë formë sepse prapo them nuk është se kemi një konfirmim zyrtar se ai person i vrarë është Faton Hajrizi, po them në bazë të gjitha rrethonave del të jetë vetë Faton Hajrizi. Sipas mediave serbe, lokalizimi i tij është bërë i mundshëm për shkak se ai gjatë kësaj periudhe, pra mbi 40 orë që kur është larguar nga vendi ku ai vrau dhe plagosi një polic serb, fillimisht të shpar nga disa qytetarë me që rast thuhet se kishte grabitur një biciklet nga një qytetar lokal në atë pjesë, dhe me pas po ashtu thuhet se është parë në një kamerë të një dyqani aty në rrethin, sepse në vendin ku është gjetur, pra ku është vrarë i dyshuari, ndodhet jo shumë larg vendit ku ka ndodhur edhe krimi realisht, siç është raportuar nga shumica e mediave serbe, ai ishte fshirë në një pjesë ndërtesash të një fabrike që ishte braktisur kohë më parë, pra që nuk përdorej dhe Hajrizi e kishte përdorur atë vend si lloj po them streje për gjithë këto kohë sa po kërkohej nga autoritetet serbe. Sipas tyre është thënë se ai ka tentuar se ta kalojë lumin drina në mënyrë që dalë në territorin e Bosnjës, por nuk është se ka arritur që ta kalojë lumin dhe si strehim pra ka përdorur këto ndërtesat e një fabrike të braktisur, ku edhe më pas është lokalizuar pak a shumë me ndimin e qytetarëve dhe në bazë të pamjeve që kanë ardhur pra nga një kamerë një dyqani aty përreth. Normalisht Zoti Dačić që ka konsideruar Hajrizin si një kriminal të tmerrshëm, i cili nuk ka pranuar të dorëzohet dhe i cili ka shtënë në drejtim të policëve derisa e kishin rrethuar dhe që për fat realisht policët, pjesëtarët e policisë serbe kanë shpëtuar fal jelekëve antiplom dhe gjitha pajisjeve që ata kishin gjatë këtij aksioni. Në anën tjetër po ashtu ledjo është publikuar dhe një revole e cila dyshohet se i takon pra të dyshuarit që është vrarë dhe po ashtu e cila është përdorë për ta kryer krimin, pra për të vrarë policin serb dhe për të plagosur një tjetër, e cila po ashtu në dorëzën e saj ka të gravuar emblemin e UÇK-s. Megjithatë, prapë po them, gjitha këto janë si më thon lajme apo jo zyrtare, paktën sepse vetë Zoti Dačić nuk është se ka përmend sa i përket çështjen e armës, por janë fotografi që janë publikuar nga disa media serbe, kryesisht të them drejtën të afërta me pushtetin. Deri me tani nga ana e Kosovës nuk është se kemi pasur ndonjë reagim ledjo sa për këtë kësaj çështje në përjashtim të një postimi nga gruaja e Faton Hajrizit, e cila në një farë forme ledjo ka konfirmuar gjithë të çfarë ne po e flasim, sepse ajo ka postuar disa fotografi bashkë me Fatonin, pra fotografi kujtim kur ata kanë qenë bashkë derisa ai ishte në liri normalisht, dhe normalisht i ka kushtuar një status rreth faktit se ai nuk ka arritur ti realizoj ëndrat e tij dhe
paka shumë ka hedhur fajin tek të tjerët në bazë të asaj çfarë arrita të lexoj për atë se çfarë ka ndodhur për afatonin, që deri diku ndoshta më shumë kritikat e saj janë të drejtuara ka autoritetet kosovare. Kritika ndaj autoritetet kosovare ka pas edhe nga të tjerë zërë, apo thomë kryesisht analistësh, njerë që trajtojnë zhvillimet paka shumë në Kosovë, për faktin se si pas tyre dështimi i tyre për ta rikthyer Fadona Irizin nga aratisja në burgun e Smërkovnicës, bëri që gjithë kjo situatë pra të vijë deri në këtë pikë, kuraj momentalisht prapo thëmë në bazë asaj çfarë është raportuar dhe me tani dhe në bazë të deklaratave të zotit Dačić, pra është eliminuar tashme nga forcat speciale të policisë zërbis. A i ka bërë të ditur se ka pas një angazhim maksimal të gjitha organeve të rendit në Serbi për ta kapur të dyshuarin, duke përfshiktu edhe përdorimi helikopterve, dronve, njësive speciale të policisë, njësive normale të policisë, policisë kufitare, gjithve. Dhe po ashtu, si që thatë edhe ju, qyshtë me nxesë sot, pasi paka shumë u mërë vesh se nuk bëhet fjalë për vlajnë e ti Artanin, por për vetë Fatonin, atëre ata kanë publikuar fotografinë e ti dhe kanë kërkuar ndihmën e qytetarëve. Po ashtu zoti Dačić prap ka përsëritur faktin se nuk e beson rrëfimin e vllajt të Fatonit se dokumentet e ti janë vjedhur, si pas ti dokumentet janë dërguar nga vllai i ti për Fatonin në teritorin Serbis në mënyrë që ai ta ketë një, po thëmë, derë për të ikur, për të larguar nga teritori Kosovës dhe i Serbis me letë. Pra, paka shumë kjo është ajo që farë dihet dhere me tani rrëdhasaj se thuhet pra se Ajrizi tashmë është vra. Por është kosa që asgjë nuk dihet zyrtarisht, le të themi edhe ende nuk kemi një dalje zyrtare nga policia apo autoritetet serbe për këtë rast. Desha të të pyes në lidhje me jetën e Fatona Irizit edhe mënyrën se si, dhe dhënë se duket pak e çuditshme Kosovë fakti që zotria është arratisur nga burgu dhe në një periud kohore prej 13 ditësh, le të themi, supozohet që paska qënë në Gjermani, është këthyër, ka shkelur në teritorin serb, ndërkohë që është i dënuar në Kosovë, është edhe i arratisur nga burgu. Pra, të gjitha këto lloj lëvizjesh në nësyte e autoriteteve serbe, boshnjake, gjermane mbi të gjitha, edhe më pas edhe kosovare, për çfar bëhet fjalë? Nuk, do të thënë, këtu duket paka shumë si thriller, si film thriller, se nuk gjej dot, nuk bashkoj dot puzzle-in. Ngjarjen e parë me të fundit nuk e bashkoj dot. Realisht, ideja është kjo, Ledjo, thëmë drejtën në parim, Fatona Irizi si person edhe si, po thëmë, nëse mund të themi shu si profil, si personaj, është personaj, për shkak të vepra që e ka kryer, pa, është gogja thriller, do të thëja. Vet fakti se si e ka historia e ti personale dhe po them hyrja e ti deri diku nëse mund themi në botën e krimit është gogja thriller dhe deri diku mund duket e pabesueshme por njëjtën kohë dhe nuk mund të mohohet fakti se ai mund të ketë pas aftësi dhe mundësi dhe lidhjet e tilla për të lëvizur ndoshta brenda këtyre pak ditve po them në gjitha këto vende. Megjithatë prapë po them ka pas vazhdimisht dyshime edhe dje, jo vetëm nga ajo çfarë është thënë nga vetë zoti Dačić, po ta zëm edhe ekspertë të sigurisë, banish policë të Kosovës që kanë qenë paka shumë në studje televizive, jo pak për i tyre kanë vënë në dyshim nëse me të vërtetë Fatona Irizi ka arritur shkoj në Gjermani brenda këtyre pak kove të marrë dokumentet vllajtit, kthehet pra. Megjithatë ende është pak sa e mjegull, por në anën tjetër duhet ta pranojmë se profili i Hajrizit është goxha thriller në vetvete, sepse gjithçka ka filluar në moshën kur ai ende s'kishte mbushur 15 vjeç, në një fjalosje me një ushtar rus në atë kohë, vetëm një herë pas lufte, kishte shtënë në drejtim të këtij ushtari me çrast dhe kishte vrarë dhe për këtë vepër ai duke qenë ende minor, pra ende i mitur, ishte dënuar nëse zgaboj me 5 vite burg, të cilat ai ka mbajtur në shërbimet korrektuese të Kosovës, por me pas daljes nga burgu ai ka vazhduar që të kryej edhe vepra të tjera penale për të cilat pastaj është dënuar, ka pas të paktën në bazë se asaj që është thënë, deri më tani nuk e di nëse është e sigurt, por besohet se kjo ka qenë hera e 9 që ai ka arritur që të largohet pra të arratiset nga burgjet e Kosovës dhe kur po them nga burgjet po flas jo vetëm nga njëri burg, po nga disa burgje të ndryshme ku ai ka vuajtur dënimet e caktuara. Vepra e fundit penale për cilën
Po, vepra e fundit penale që me sa di është ka qenë i dënuar duke rreth 15 vjet dhe ka pasur pavarësisht edhe 7 vite për të kryer gjithë dënimin është kur dikun ka kryer një grabitje në Drenas. Me qëras gjatë grabitjes atë kanë arritur që të grabisin një shumë të konsiderushme të arit në vlerë monetare të mbi 60.000 euro dhe pastaj në arratijes tipër ai ka plagosur disa polisë të Kosovës. Dhe për këtë vepër penale pastaj ai ishte dënuar dikon me 15 vjet ku 6 dikon 9 në zgaboj disa prej tyre e kishtë përfunduar një me që siç është thënë paktën BA, nuk është se ka pasur ndonjë reagim zyrtar, prapë them dhe kjo është pak sa e çuditshme sepse vazhdojmë të kemi një farë lloj heshtje, po them deri diku nga ana e autoritetit kosovare. Edhe sa i përket pjesës së arratisës së tij, janë munduar deri diku të arsitojnë se Fatona Izi ka qenë pjesë e një burgu, pra ka qenë duke vuajtur dënimin një burg që është i stilit të hapur, do të thoja që zakonisht sipas gjitha gjasave, gjatë fundjavave, disa të burgosur për shkak të sjelljes së mirë dhe përfilljes së disa rregullave që mund t'i ketë institucioni ku ai vuan dënimin ka të drejtë shkoj të vizitoj familjen e tij e gjëra të tilla, por që në këtë radhë von është thënë shpesh nga disa që realisht ai nuk është arratisur, thjesht ka shkuar e ka shfrytzuar të drejtën për të vizituar familjarët e tij dhe nuk është kthyer më. Po megjithatë, prapë kjo në kupton se ai është nuk është kthyer, nuk është për nuk ka përmbushur detyrimet që ai ka pasur ndaj institucionit, ku ai ka vuajtur dënimin. Dhe kështu që i gjithë profili i tij dhe gjithë këto, po them, ngjarje që goxha e bën interesant, nëse mund ta themi, fatkeqësisht për të keq, jetën e tij, pra ikja për 9 herë nga burgjet e ndryshme, duke përfshirë siç e thatë edhe ju edhe kampin amerikan të Kforit nga Bond Stili, ikja nga burgu i Dubravës, nga burgu i Smërkovnicës. Pra, ka pas gjitha këto ngjarje interesante, sikur nëse mund të themi që ishte krijuar një vëlloj legjende për Fatona Irizin, sa i përket po them aftësisë e tij për gjithë gjë që mund thuhet edhe mund besohet për shkak të kurrikulumit që mbar. Edhe për këtë arsye edhe vura ndyshim edhe gjithë këto lëvizje të tij në një periudhë shumë të shkurtër kohe. Gjithsesi Kosovë falenderoj dhe të presim që të kemi një reagim zyrtar nga autoritetet serbe për të parë se cili është edhe personi ekzekutuar nga policia serbe. Ndërkohë do të